Naim Frashëri, Tradhëtorët. Shok, kemi në mes tënë shumë armik e tradhëtor. Po, mos u qoftë thënë, veç që s'kan gjë në dorë. Arruan më mëdhen dhe lan kombin tënë, e një tjetër na gjenë. Po, mos u qoftë thënë. Lan zonjën e lëvduar, edhe zunë, një kurvë shtrik, të ndyrë e të mallkuar, të fëllishur e të lig. Lanë mëmën të çveshur dhe mundohen për botë, pa dhe bota duke qeshur o thot, mundohi kot, që shëbën e fjalt e nuk e njohin të mirën, o thullën e pandehin mjalt, edhe drit e rësiren. Buke më mëdheut zëntë, tradhëtorët e pabes, dhe zoti dërmën në dhënd, kur mos paqin pies. Misht, armiqi kanë bërë, armikt, miqi zunë, qysh janë fyëll të tërë, qështë kjo e madhe punë. Pajnë e mathë, kur do të njohin njerëzit e mallkuar, dritën, pse nuk e shohin, apo janë të verbuar. Janë se gjithasht të marë dhe të liqë me të vërtet, më mëdheut bëjnë varë. Po, do të bjen vetë, se mbretëron e vërteta, zdel kur gënjeshtre shkret, ti shashtu që prishur jeta, s'kish mbetur gjë e vërtet. Ata turpin, fitojnë, ndere tyre poshte hedhin, dhe armiktë gëzojnë, e nërësirtë bredhin. Nuk është kur harruar dhe mira dhe ligë shkret, të gjitha janë paguar, s'ka mbetur gjë në jetë. Lërini, pa do t'a gjejnë, të vërtetën do t'a njohin, se tani se di në gjbëjnë, janë të verbër e se shohin. Po, shturp kanë marë, janë bërë tradhëtor, dhe s'janë më shqiptar, se nga kombi hosh në dorë. Me të huajnë u bënë, me armikën e Shqipërisë, zduhan gjuhën tënë, armikët e Perëndisë. Ndjej, o Zotë, se nuk din ç'bëjnë, janë mahnitur, rrahin të prishin shtëpinë, punë ligë edhe mërzitur. Të gjërët janë gjumë, të vërtet nëse din, do të mundohen në shumë, pastaj mënd do të vinë. Vëllazërinë e harojnë dhe kombin e më mëdhen, dhe armik të dëgjojnë, edhe zdin se ku ven. Ish një dorë, mblidh një mënd e turpërohi, mos u bëni tradhëtor, se pastaj do të pendohi.